Jo, s'jam prit, jo. Ka Që shtuar ajo që dalin dhe për ti eme, jeni përdorur. për milioni pikpyetje mes meje Jeni dhe ti. përdorur, o plak. Kjo është klipe dalin me Dhe doli, jo, pikpyetje, ata- që ashtu që ata dalin shtojnë ty dhe me. ata Klipet, klipet. Apo? Pra i bën vllai madh të Po gjona. normalisht. Ata shtojnë dhe Kjo këtë loja, që kjo Big Brother. Ata shtojnë dhe Kjo Big Brother. Ata shtojnë dhe këtë që më intereson, o vlla. Unë fola për çapash. Ata shtojnë dhe këtë që më intereson. E dhënë flas për çka s'ke po ti. A bravo. Kjo është. Tashi kur të marrë Big Brotheri, unë do vej kurorën, mu në kokë, do dalin që të dy jashtë, do ta shoh nga fillimi. Unë të ta jap kështu. Po. Ta jap besën këtu, po nuk e pash me ty nga fillimi, ditës një. Deri sa dal atje ku Po, duhet ti të që dal. kishe më po, mirë. Të dy do rrin kështu. E di jo mirë. 6 orë, ça 6 orë, Ja, di është e 6 ditë. pamundur. 6 ditë do rrin. Është e pamundur, E do ta mirë, shohim nga mirë. fillimi deri në fund do të ti. Mirë, është e "A, Këtu e pamundur, pas ke mirë, bë kështu. mirë. A, këtu e pas ke bë kështu. A, këtu kështu. Jo, komplet, komplet. 24 orë. Po. Edhe një herë sa ç'kemi Edhe një herë pra mbetur. 4 muaj. Mirë. A na Ti duhet që 4 natën- muaj? Unë dal me një rezime 4 në fund muaj. shumë të As mirë. 4 muaj jo, se na duhet dy fishin se natën do të them gjumë në ty. Mirë, A do të them mirë, gjumë? mirë. Unë ja premtoj ti para gjithëve 8 muaj. 8 muaj do rrim të dy kështu. Do e shohim nga fillimi, do të thosh, a si ke dalë di këtu? sa punë A kam, si ke se dalë këtu, këtu? do mirë. A kurse unë do të flej gjumë fa kur dal nga këtu. Po ik, po ik Po, Po ik Po ik Po unë të kam pa ty kurse ti s'ke pa mu. Po ik këto më kalamoj. Po normalisht. Ta thash 3-0. Ke dal i përdorur se më erdhe më sy në sy dhe më the, ta ka ftuar unë. Ndërkohë kishte ftu Çika Pink. S'po japin. Je i përdorur 3-0, o vlla. Qito janë pjesë, qito janë pjesë që dalin qështu. Po, munon me kështu pak realitetin, pak ma herët. Munon me kështu realitetin pak para qasoj videos. O, do, ka ndodhur një bisedë tjetër. Ka ndodhur një bisedë tjetër që nuk është në interes publikut mu shfaqe e bisedë. Pse? Se miri duhet më rujt imazhi. Nuk më intereson Ka fare. dalë, ta s'ka Ah, atëre publiku, atëre produksioni më ruan imazhin Kush mua. pa të që produksioni? Po kush pa, kush pa, po kush? A e përmen unë Po kush nuk i ka nxjerrë imazhin A mor e njeri? përmen unë e produksionin Ore kush i nxjerr imazhin atë mor? A e përmen unë e produksionin dikon? Ore kush i nxjerr A e imazhin? mor? përmen unë e produksionin dikon? Po ai është, po ajo është logjike, pra kush e bën? Jo, tash ti A, mund të bëj atëherë ta bëj çfarë kështu, mund ta bëj kështu. Dëgjoj. Videot e mia po. janë ato që janë. Videot e tua manipulohen dhe nxirren atje ashtu siç do ti. Kush e bën këtë? Jo, kush tha, kush tha. Po kush e bën këtë? Se mua po më mbron opinioni publik. Thuja Po më publiku. mbron produksioni në Thuja opinioni publik. Thue. Çka ki ti vëlla? Çka ki mërë ti? Çka ki mërë ti trës që ti se miri? Rri që ti se miri? Unë me bufën. Se miri, Hajde, se kim kom bë buthën këtej, unë te radio hiç. këtej. Unë nuk e përmena për asnjë moment. As Por produksion. është rrjedhim logjik i asaj që thu ti. Pse vërtet më? Se ja ta them unë. Unë nuk do ta them ty vëlla që Bardhosha ka ditëlindjen. Edhe iki. Ja kjo është origjinal. Pra se thash unë o vëlla. Se unë më i me kësa me lopik pyetje sot. Le, mos bëj aludime të tilla se je, të thash, je i paditur dhe bën gabime të trasha, bën gaba ku Ti se flet. pa ditën një munë, o shok. Unë më pa unë i ti- pa ditën. ti ja Unë ta më them pa unë i pa ti ditën. je i paditur Me se vjet ti që i kam, unë ti jam je top, i o mirë. Ti je i paditur se ti përdor fjalë që nuk i di kuptimin. Una? Po. Ja. Po, Unë nuk përdor ke fjalë që thënë nuk i di pedofil, kuptimin. ke thënë pedofil dhe kur të thanë, nëse ai është pedofil, do të jesh edhe ti pedofil. Jo ke thënë ti, ke 2 vjet më i madh. A ke Po kështu i ka. A ke O kështu shok. si çiken tona? A ke kështu si çiken tona? O, këto e muhabete kanë kalu. Kanë kalu këto muhabete. Po mirë, Ah, kanë do kaluar, shkosh ah. ti te Gimbo. S'kam pyet kurrun, ty s'kam pyet kurrun se sa i ke, sa vjeç ke motra, sa vjeç ke këto. Ri, mos u fut te familja ime, ik o vlla. pjesë e thjeshtë është. Ik o vlla. Unë nuk Mos jam u të fut, ofendu. Mos u fut, Se sa pyetëm vjeç e shtrirë ke sa vjet i gocën ti, pa ik Po, o plak. pyetëm shtrirë sa Ik, vjet o i vlla. kam motra mund të kallzoj. Jo më fare, sepse nuk ndërryu nga pjesë. Tashti, ho, ho, ho. E ja kam përmend njeriu tonë o vlla Nëse këtu. është diçka jo 81 njerëzore, me ditë, pyet dikon, unë sa s'kam vjeç është përmend. shika jote, Ja, unë nuk Se e kjo shikoj. është ironi plako, Ironi, nuk bësh ironi ti, ironi, ta marr përdorësh mu për lojë, ironi, ne mund s'po ta përdor sqarohemi. për lojë. Hajde dalim jashtë. Kur ta kum përdorur Dalim që jashtë të për dy, edhe sqarohemi për gjithë gjërat, pyet për çikën, për grun, Kur për ta kum hallën, përdorur ty për për lojë? dajën, Kur ta për kum përdorur tezën. për lojë? Jo, ty Po, për një unë këtu, për jo shyri këtu, sot. Këtu jo. Kujna e kum përdorur Këtu jo. Kujna e kum përdorur Mos për më lojë? thuj mua ti se sa vjeç e ke Kujna e çikën, kum përdorur për sepse unë çika ime është e Kujna deklaruar ja sa kum vjeç është. përdor, unë e Qofse s'e për kemi lojë. gjuhë, është problemi Kujna jot. e kum përdorur A për ka lojë? mundësi vlla? A, E ta kam ka kry. mundësi, ja, jo nuk ta lon tonën, Jesh muhabet kot. Mos e lemo. S'ta lon tonën kurrë, me Mos di e që lemo. po duke që Mos e lemo. Jo. Se si intereson Shkon po te Gimbos mbaroj. për debat o vlla. A di pse s'uk i shkon? Se ky nuk ka guxim, Tash më ardh, më 24 bo debat me mu. Kë e qën Arditi, Ja, o do vi. marrë më më gjujt O do mu. vi mirë te unë o s'ka. Unë kam shku. Po pra, tani. Po, dhe unë Se e me nuk ty. e shku të pyta. Shkoj unë te ai se s'kam asnjë lloj interesi për këtë djalë. i Dhe cili- Gimbo tha nuk vite miri. S'guxon me Kush bo je ti? martë unë. S'guxon. Unë jam Miri, Miri of, West Side Family. not of ordinary family? Ja, kjo është shpifje që keni bo ju dy, për këtë sen. Okej. Aje ka pas family për juve. Family për juve. Pse vjen këtu bar frate, se më the mu dje nuk vjen. Po është konotacioni mër. Nuk shkoj te Që unë i them ti, Konotacioni. kur përdor konotacioni është gabim. E përdor Ai tha konotacionin është ti, miri që është West Side Family, dhe ajo tha ai është miri Ordinary Family. Po, de, or, Of Family. Of Ordinary Family. Jo, jo, e ka thënë Gibo. Of Ordinary Family. Mos mashtro, Po, Gibo. i, kush e të mashtru E na? ka thënë aty. Konotacioni që i merrni ju, që çdo një është tjetër sa. Edhe që se merr ti kur thot ky për Dubain. West Side, or Që është? West Po kur thot ky për Ordinary Dubain, si e Family, merr ajo ti? që ka Për thënë. Dubain. Po, për Dubain më që e ka akuzuar Mirë, vajzën. e, çfarë Dhe unë i akuzave them, ka? Jo, Çfarë gabim. akuzave ka për femrat që shkojnë në Dubai mirë? Apo më kallzon? Zotri dhe njëherë. Apo më kallzon Ti tani pse për e jetën merr ti? me konotacion Apo më negativ kur do kallzon ti, mirë? Apo më dhe unë kallzon mos ta mirë? marr. Apo më kallzon mirë? Standardi. Ah, Double po, standard. Apo më kallzon? Double Vani ku jetojnë standard. ana mirë. Është double standard. Vani ku jetojnë ana. Double Pse s'më standard. kallzon çdo mirë? Double standard. Dhe unë i kam thënë këtij djalit, mos e bëj atë pyetje sepse ka konotata- konotacion negativ. Po ky s'më Ama, tallon mu. ama, kur ti ma bën të njëjtën gjë mua, pse e çon me Ja kam konotacion thënë negativ? Double standard. No, asnjëherë. E ke pasur të X-i g. Asnjëherë. Iku dhe kjo. Asnjëherë. Radhe Ani kjo. që ike. Radhe kjo. Jo, mirë, jo. Prandaj unë nuk Po kam je se të vite peshk ty, një muhabet, jo, Gibo, vjen për ti te cilin është unë. bë falje publike. Si ka mundësi është i varur nga loja e dikujt unë? tjetër ky njeri? Apo falje Ky publike. është fejkeri Sepse publikut. ka ardhur Unë zotri, këtij nuk i me besoj në synim folje të që i qartë. bën ky. Me synim Ky të është asi qartë. njeri që bën Dy, be mongisht është dy, ma shpine. ja, Si ja, ta besoj kam ky thënë. ky është i Ose pabes. ka ardhur. Ky është i Se pabes. realisht Unë njerëz është të dashuruar pabes me këtë gocën, nuk i besoj. Edhe do të tash njifte këtu mrena, ose ka ardhur të dashurohet me këtë gocën dhe ta përdori për lojë. Una. Pse je ul direkt ke Selin? Dy variante Prajmin e janë. parë Unë jam kur ul te ke- moli. Je ul direkt ke Selin. Unë jam ul te moli. Që dol në klip. U Ky po ka shumë ardhur mirë. ditën e dy, ore, marroj pramin, më tha mua, Je më ul të te nesërmen. Selin. Unë kam marrë për Selin. Dhe tha Gimbo, mua. që në fillim ti ke nejt vetëm me Selin. O zotri, Edhe shka. o S'ke goc, ba loj tjetër. O Juel, o Juel, ka ardhur Prime të nesërmen, ka qenë mua aty ulur, më ka thënë ka marrë për Selin, o vlla. Jo për qa, jo Më për trego qa. ti mu tani. A Unë e shumë ta kum normali cek që që ty është të ty, a? pëlqen një vajzë shumë e I ra bukur si shkurt, po, se Selin. ke thënë. Po pse je Po bërë mos i Selin? bëj shkurt. Do ta- Thuje Je që sjell shër. Selin. fjalë për që në fjalë. fillim, Unë kam direkt. ardhur këtu, kjo çika më pëlqen shumë, e kam pa nga televizori, po më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Më Më pëlqeni që zakonisht shumë bre, Po, pse po, po. pishton sa. Më pëlqeni që të dy. Dis tash këtu i më hu, tash pipahen mi. Dis tash Mirë, këtu i shumë hek, ka tash pëlqyer, pishton mi. Gimbo, Shumë Po ka pse e pëlqyer. moron o burr? Se bën e dasë, po Ka pëlqyer më vlla, Ai nuk e ke do thënë të një dua. Keni prop, se I ke pishton thënë të djali. dua. Jo, ka lidhje. Atëre, më Ka ka lidhje. pëlqy. Ore, ne duhet shkojmë të shohim fikse se unë do maj mend se më ke thënë ti. Po ti vetë ta Realisht. theu, ne moj me fjalë për Po, ja, fjalë. pra, ja, Thuje. Ja, Thuje. Më ka pëlqyer kjo çika nga ekrani. Po. Unë dua të njoftem me të. Po. Ti më ke pëlqyer shumë shumë nga ekrani. Ju të dy keni vetëm thjesht shoqëri me njëri tjetrin, unë e kam pa qartë. Si Mateo. Ty të Po, kam shumë bro, vërtet, fjalët e mia Ty janë, të po. kam bro, ty si e keni ju atë fjalën e juj, bro, Dost. ku di unë si e keni? Dost. Dost. Ty të kam dost, je kuller, s'kam asnjë lloj gjëje me ty, jemi okay. Kur filloi, Faleminderit. kur filloi DJ Gimbo me ndru trokën, kur miri, kur miri janë nisë me nxjerr ata të keqtit. Ah. Kur miri e kon Si qartë. se kishin Pse të- po fol? Pse po fol ti? Pse po fol? Pse po fol ti? Po një të fol me dostë të fol me ty. S'pas Trus. kam qenë i keq. Ti trus. S'pas kam qenë i keq unë. A- a Ti di- thua o ke mirë. qenë i keq me këtë Mirë. bajtin që nga fillimi. O mirë. Ti i ke pa gjithë Big Brother. O mirë. Pse ke ardhur duke O bërë mirë. mua lozhe? Pse s'fol? Pse ke ardhur duke Pse bërë nuk mua fol lozhe? mirë, dhe çka po kur të them Ti unë? përfitove atë që doje, më re, më re drejt për drejt. Jo. Pse nuk Gimbo, fol mirë sa ato që je më thënë unë? hipokrit këtu. Jo, s'jam Tu je hipokrit, unë, hipokrit. absolut. Ty të ka Je dalë hipokrit, fytyra, po ty ti të ka s'e dalë din. fytyra, kur Ti momentin s'e ajo din ka që afru mu fillu me mu. A vasho mos na afro Ty të ka dalë fytyra kur ajo ka fillu me me nejt me mu. Po, çfarë Ty të thua? ka dalë e vërteta Pra, jote. pas kam Ajo qenë. marrë në nerë më Para- buti mas deres jo, apo volti me para- para Pa atij leo momenti, mirë, leo, dëgjoj, po, dëgjoj. le. Ajo ka le. Para nisë me atij një me ty momenti për pas me kam fshet qenë. për Jo, jo, veten një e sekondë, vet. sekondë, një sekondë, sekondë. Atëre, para atij momentit, unë pas kam qenë një djalë shembullor. Edhe ty të ka dalë harpalloku momenti që më hiu në shtëpi. Harpalloku është e keqja jote o dal kur e ke pa çik të afru me dikën, si ty të ka ardhi noti, ke xhelozu për çat pjesë, i ardhi.